Mirë po kryesisht synimi i subjekteve politike është pushteti, jo edhe freskimi i radhëve të veta për të dhënë një qeverisje e cila pritet nga qytetarët si votues, domethënë konkret në këtë rast. Zoti Buljoni, çfarë ndryshime ka pas, do të thotë, duke eliminu defektet në zgjedhjet e shkurtit për të reflektuar në zgjedhjet e dhjetorit nga subjektet politike, plas to kryesorit? Apo mendon për lista çfarë kanë, apo mendon për diçka tjetër? Po gjithsesi, jo vetëm për listë, po gjithsesi ato lëvizjet politike, prurjet e reja, freski, do të thotë. Nuk isha me fol shumë gjatë për ata kush ka ardhur dhe kush ka adheruar, sepse nuk ka ndryshime esenciale në subjekte politike, nuk ka me pas kurrë diçka interesante, sepse ka kalime që kanë adheruar disa njerëz, mirë pa ata kanë edhe më herët të riciklum na i quajna politikisht, por fytyrën nuk ka gjë, nuk sillin ata kurrë as mirë as keq. Por këto janë zgjedhjet e jashtëzakonshme, janë zgjedhjet e zorit që i quajnë anë në kuptimin edhe teknik organizativ dhe në kuptimin politik. Pra këto janë zgjedhje jo